studio, do filloja me Dom Mark Pashkin, i cilin e kam në krahun tim. Zoti Pashkja, një shpjegim të shkurtër, sigurisht më pas debati do zhvillohet ndoshta pikë më pikë për gjitha 6 pikat që ju keni paraqitur. Pse Kisha Katolike? Do kisha dashur. Pse kisha vite pyetja? Pse Kisha Katolike u përfshi tani? Pse tani kjo letër? Pse ky shqetësim pikërisht tani? Sporet kam dëshirë të saksoj se nuk bëhet fjalë thjesht për dënimin e krimeve të komunizmit, por për dënimin e apologjisë ndaj komunizmit. Duket shumë e thjeshtë, besoj është një pasazh shumë i rëndësishëm, për vetë faktin sepse është fryti një procesi i cili buron nga i 3 tetori të vitit 2006, ku me një rezolutë parlamentare, Parlamenti i Shqipërisë ka dënu krimet e komunizmit. Me 3 nëntor, në të vitit 2016, po Parlamenti i Shqipërisë ka rehabilitu në një farë mënyre të gjithat liste në klerikve të lartë, katolik të cilet qenë dënu e përshkatu pas një arsye, pas një motiv, por thjesht për në si pasoj o rejtje së jashtë zakonqme që sistemi komunist kishte nga i Kishës e kryesisht nga i personave të tyre. Në këtë rast, bëhet fjalë për një kalim i cili na radhit në një farë mënyrë me gjithë ato demokracitë evropiane të qimentuara, të cilat në një farë mënyrë kanë bërë njëjtin kalim në raport me fashizmin, në raport edhe me nazizmin, duke pasur parasysh se kemi të bëjmë me sisteme totalitare, me sisteme në një farë mënyrë që eliminonin të drejtat themelore ekzistenciale të njerëzve. Pse tani? Nuk është vetëm thjesht një reagim ndaj disa nostalgjikëve apo një reagim ndaj disa fenomeneve të caktuara. Duhet të shohim shumë qartë çfarë ishte komunizmi. Komunizmi nuk ishte thjesht vetëm një model qeverisjes. Ishte një sistem i cili prodhoi një mendim, prodhoi një mentalitet e në një farë mënyrë prodhoi edhe një filozofi që në thelb të gjithë këto elementet prodhonin atë që ishte mohimi i lirive themelore të njeriu. Në një farë mënyrë krijoi një shoqëri e cila kishte përbashkët sigurisht jo meritokracinë, kishte përbashkët një qasje totalisht tjetërsuse ndaj të vërtetës dhe që funksiononte në atë modelin që gjithë e dim. Në këtë situatë besoj që 30 vite mas ramjes së regjimit, ndërkohë që po formojmë një brazë të ri, ndërkohë që kujtesa, memoria historike shumë themelore për breznitë e reja, është koha që me anë të këtij ligji t'i bëjmë një shërbim jo vetëm thjesht historisë, po edhe të ardhmes, dhe në një farë mënyrë të implementojnë ato ligje, atë realitet, lirijet që është i përbashkët në gjitha demokracitë evropiane. Vazhdoj akont më se kuptoj ndjes, po pse tani? Pra është koha në 2003-shën, po nuk ishen 2002-shën, apo do ishen 2004-ën. Këtë doja të kuptoja. Okay. Ka ngjarje që e kanë inspiruar, apo jo thjesht kjo është? Sigurisht që veprimi i Kishës Katolike nxitet nga konteksti dhe në analizimin e rrethanave të zhvillimit social. Gjatë viteve të fundit, i peshvit, në mënyrë shumë vigilente, kanë vurë herë pas here shenja të dukshme të njërit dimension, që është ai i harrimit të historisë, duke sjellë një relativizim të krimeve, por nga ana tjetër edhe shfaqje të herë pas here të një mentaliteti shpeshherë që do ta quaja ndoshta jo tamam komunist siç ishte ndoshta ai viteve 80 apo 70, por një formë neokomunizmit, ku në një farë mënyrë promovohen në mënyrë të drejtë për drejtë ose jo drejtë për drejtë vlera të tilla që ishin përbashkëta me sistemin komunist. Ku i keni identifikuar këto segmente në shoqëri? Në çfarë sfera është? Në qeverisje, në opozitë, në qoftë se flasim për politikën, në ndonjë sferë, në sektor tjetër? Gjaja parë që është interesante gjithë kjo që gjaja parë që kam dëshirë të saktësoj është që këtë deklaratë duhet ta zhveshim nga i manteli politik. Nuk është një deklaratë në funksion të politikës, nuk është një deklaratë në funksion të atyre që ndoshta duhet ta përdorin në njërin krah apo në njërin tjetër. Është deklaratë që bëren nga i zëri profetik e fuqia morale e Kishës Katolike që qëndron në Shqipëri. Dhe sigurisht neve kemi institucionet tona edukative që drejtojmë, duke filluar që nga shkollat nëntëvjeçare deri edhe tek universitetet katolike. Ne shohim në një farë mënyrë atë vetdijen e breznive të reja, ne shohim realitetin social në cilën takohemi çdo ditë. Dhe nuk është thjesht një, po themi një fishek zjarre, nuk mund ta quaj kështu më thojza, që bëron propozimi i jo. Okej, okay, do ta zhvillojmë më tej edhe këtë gjë. Përpara se të dëgjoj zotin Xhufi, kam një pyetje për të, po lexoj shumë shpejt edhe një herë të 6 pikat për gjithë ata që nuk kanë qenë vëmendë, 6 pikat për deklaratën e Kishës Katolike për simbolet komuniste që i drejtohet parlamentit. Të miratohet një ligj i cili të parashikoj krimin apologjisë së komunizmit, njësoj se vendet europiane që kanë dënuar dhe të parashikoj sanksionet e rënda për krimin apologjisë së nazizmit dhe të fashizmit.
që të zbatohen të gjitha parashikimet të rezolutave parlamentare dhe deklaratës presidenciale të sipërcituara në një kohë sa më të shkurtër të mundshme, që librat e historisë të shkruajnë vërtetën e komunizmit në Shqipëri, që burgjet dhe vendet e torturës të konsiderohen dhe të ruhen si muze, si për shembull burgu i Spaçit, që të përsekutuarit politik dhe të mbijetuarit nga burgjet të kenë shpërblimin e përshtatshëm, që akte ligjore nën ligjore përcaktojnë rregulla të qarta mbi dekoratat, titujt e nderit, medaljet në mënyrë që të shmanget vlerësimi dhe lartësimi funksionarëve të organeve të diktaturës komuniste.